përballë demokratët, megjithse duhet të them një pjesë e tyre të fshkëllyer në fjalën tënde. Por ti thuash doktor Berishës, në kuvendin që ishte një farë mënyre konsekracion, pra I fuqisë së tij, I mbështetjes që demokratët kanë ndaj tij, që doktor hap krahun, sepse tani nuk është më koha as për ty as për Bashën, do një lloj e them un guximi, nuk e di. A mund ta thuash dy pyetje kam? Çfarë ndodhi më pas? Ato që ne nuk pam nga kamerat, ato që nuk pa kolegu ju Nxhin Mustafaraj që ishte në stadium. Dhe tjetra, çfarë është kjo për ty që po ndodh në Partinë Demokratike sot? Po e filloj me të parën, ka një lloj kurioziteti për ligjin për atë që ndodhi. Është vërtet që pati hilaritet në momentin që unë po flisja, sidomos në pjesën që atakova zotin Berisha, modelin e tij dhe si do të thonë ftesën që ai të mos rikthehet në krye të PD-s. Natyrisht në atë stadium ishin delegat, por kishte edhe të ftuar, të cilët kryesisht janë tifozë, janë fanatik nostalgjik zotit Berisha dhe ishte e pritshme. Përveç kësaj, këto janë emocionet të komunikimit, po themi, nuk pati asgjë të veçantë, sepse mua me Partinë Demokratike dhe me delegatët, po edhe me më fanatikë të Berishës, po të marrish, nuk më lidhë vetëm a I fjalim, më lidhë të historie e Partisë Demokratike, në atë parti jam që nga dita zero, ka qenë më një ashtë për mund të themë reagimi në këshillin kombëtar, kur unë sfidova zotin Basha, se sa ishte reagimi I djeshëm, po edhe për sërisë, unë hyke një jam pjestari një familje të persekutuar, shpronësuar, prej përkastet djathës historike. Jam në parti nga dita zero dhe kam qenë pjesë e çdo betejë partije, dhe betejat I kam bërë, po me ata fanatik, aty rrotë, që që jemi një farë mënyrë edhe shok armësh, pavarësisht se mund të ndeshemi në opinione që të dhe me ne hilaritet më shumë. Kështu që nuk mund pritë, ndoshta për të tjerë do të qenë shumë herë më e vështirë se sa për mua. Por ishte një mirëkuptim total. Domethënë nuk ju shau kush nuk i goditi kush. Kadili, nuk ju goditi kush. Absolutisht. Jo, vinë jepni dorën normalisht. Okej. Jepni dorën, tek domethënë ju jeni ju pyes sepse është një pretendim. E kuptoj. Sepse Zoti Basha sot konferencën për shtyp tha kush po flet Sali Berisha ai që s'ka lënë njëri tha kryetar partie pa I thyer dhëmbët dhe pa I tërheqë zvarr nga mbledhjet e Këshillit Kombëtar. Ndoshta të tjerë nuk e di, domethënë mund të kenë menduar që do të kishim incidente të natyre, por sot për fat nuk patëm incidente të natyre. A e shihni këtë lloj një lloj evoluimi politik të Sali Berishës dhe të Partisë Demokratike sot që nuk mund të jetë më ajo e 90-s? Edhe kjo është e vërtet, por unë e lidh më tepër me të vërtetën individuale. E vërteta ime është një e vërtet që I përket çdo demokrati, nga më I moderuari ke deri më fanatiku. Sepse kam qenë aty edhe në betejat me fanatikët, apo ekstremet e një skaj, apo me betejat e skaj tjetër, dhe kur nuk e kam braktisur as PD-n, as ata që janë larguar nga PD-ja, sepse për mua aspekti njerëzor në raportin e politikës nuk cënohet kur. Por pyetja që kam më tepër interes është ajo, besoj unë, ajo që bëhet e dyta, çfarë po ndodh sot me Partinë Demokratike? Për mua nuk edhe kjo është sot me që një teatër që ne duhet ja kursenim demokratëve dhe gjithë shqiptarëve. Fajsoj në radhë par zotin Basha sepse e gjitha vjen prej tij. Nga fakti që ai nuk u dorëzua dhe nuk lëçoi pushtetin, nuk lëçoi karikën e tij kur humbi zgjedhjet për herë të pestë radhazi. Ne duhet ishim në qershor, në korik duhet zgjidhni një leadership të ri. Okay. Dhe ai leadership do të ishte tjetër moral. Që ndërpres në këtë pikë, një sekond. Ju keni deklaruar më herët. A kandidoi për kryetar? Një sekond. Për kryetar partie ka. Zhej, ti bëj një pyetje pastaj ju jap me një shumë shkurt. Të lutem Kadili shkurt përgjigjet e pyetjeve të mia se ka dhe Zhej edhe. Jo, s'ka pyetje më. Nuk e di kopë ose vretje, çfarë mund të ketë. Ajo që dua t'ju pyes është se ju keni deklaruar më herët që do shkoni edhe në kuvendin e datës 11 në atë datës 18. Nëse ju fajsoni Bashën për këtë pikë në cilën jemi, ka më arsye se me sa kuptoj unë, ju e legjitimoni qoftë me pranin tuaj, qoftë me fjalën tuaj, qoftë me atë, kam përshtypjen post factum, vështrim që keni për kuvendin e datës 11, ju e legjitimoni 11-ën si kuvend të lishëm dhe do shohim pak më vonë në pjesën e dytë rezultatet dhe balancën e forcave brenda Partisë Demokratike dhe institucioneve të saj, ku do shohim që kuvendi për shembull kishte 64.53% pjesëmarrje, të paktën me shifrat që u deklaruan. Kështu që a ka arsye po të fundit 18 nëse një kuvend I tillë do të mblidhet? Por e kam për ju personalisht. Atëre, zoti Gjako është shumë ndershëm, e kam thënë dhe përsërisë. Unë nuk kam shkuar dje në kuvend për Berishën, as për të sfiduar Berishën. Kam vajtur për t'i folur demokratëve.
Dhe në 18 në qofë se do ketë një kuvënd, se nuk e dim zhëndo dhe në 18, dhe në qofë se realisht do ketë një gjë për gjë meriton respekt, unë do vete për respekt për demokratët, për t'i folur demokratëve, se dhe ata 30%, apo 20%, apo 15%, apo 5%, jam demokratë. Unë nuk i ndaj në demokratë Berishës dhe të Bashës. Kur kam dalë kandidatë, se Djova Zotin Zhej, kam dalë kandidatë për të drejtuar të gjithë demokratët, ma dhe për të azjeruar partinë demokratike, okay. Ma dhe për të këthyër demokratë nërguar, pyetja, jo për t'i përkarë. Pyetja e fundit që kam unë. Në datë 18 do të mbahen dy procese paralele, do të mbahet kuvendi datës 18, që u tha do shkoni në qofë se do të ketë, por do të mbahet dhe referendumi. Do të votoni në referendum për shkarkimin e Luzim Bashës? Në të gjitha aktet që janë ndodhur deri tani. Referendumi është me antarët e partisë dhe bëhet patjetër për të ju kundërpërgjigjur nga pikpamja dhe formale parimit të zgjidhjes kryetarit me një antar një vot. Largimin e Bashës e kam kërkuar me Z, me përpjekje, me garë, dhe kam firmosur dhe kërkesën në një grupi të antarëve të këshillit për që u paraqit kuvendit pasaj më mbrapa për largimin e Bashës. Kam qenë i gatshëm të ballafaqohesha me të në qoftë se si grup antarë të këshillit do shkonim në këshill, siç ishte statuti i vjetër, por në çdo lloj versioni jam i gatshëm për aktet politike dhe institucionale që shkarkojnë Bashën, sepse e quaj përgjegjësin kryesor.